Shikus të nderuar, ja ku rikëthujem së bashku këtu me ne në studio. Tani është rubrika e të ftuarit. Unë sot kam nderin dhe kënaqësinë të kem të ftuar njërin ndër bashkëpunëtorët tonë. Ajo është Suad Mehmeti. Suad, mirë se erdhe. Mirë si ju gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve që keni pranuar ftesën të jeni këtu së bashku me ne. Kënaqësi që jemi gjithmonë të jem pjesë të stafit të televizionit të Utës, edhe njëkohësisht të jem edhe si mik. Unë dua të falenderoj edhe një herë që ndave kohën të vish, sepse të ndam nga puna që je duke munduar edhe programin e vitit të ri. E bëj me kënaqësi, faleminderit sidomos për një gazetare të re dhe ambicioze si je ti. Shumë faleminderit. Kënaqësi edhe vi sepse ti tregojmë opinionit Ulqinak se çka jemi duke bërë, edhe megjithëse nuk jam aq shpesh në ekran, në mënyrë tjetër, por jo kështu, live. Dhe vazhdojmë. Patjetër që po. Ne dim që jeni edhe drejtori artistik i këtij vitit të ri. A mund të na tregosh se si do vijoj ky programacion i këtij viti dhe si ju ka ecur ky program? Do me ditë. Po, patjetër ne edhe shikueshim. Pak diçka në pika shkurtë, se po ta tregojmë atë se nuk do të jetë më interesant. E vërtet. Kam tentuar që të jetë një program sa më i rrethave tona, të jenë këngë sa më të ndëgjuara, të jenë këngë ulqinake shkodrane, mos dalim nga soazat e muzikës përtej jugut apo Shqipërisë mesme, të jenë këngë të ndëgjuara, po sa e thash, dhe njerëzit që janë pranë ekranit të munden edhe ato të këndojnë me këngëtarët që janë aty. Është në një ambient shumë të bukur, është kësaj radhe nuk kam marrë si pjesë një lokalitet të madh, por do jetë shumë intime ndërmjet njerëzve dhe shumë e ngrohtë ambienti, mendoj unë, do të jetë diku në Kala, te restoran Kalaja. Është posa renovuar dhe është ambient shumë i bukur. Patjetër që po, sepse çdo gjë që bëhet në Kala, patjetër do të dalë bukur, me dojmos. Ju keni çdo herë ide interesante, a mund të na tregoni se çfarë ju impresionon më së shumti? Pa dashuria ndaj artit. Kënaqësi të jetë diçka pak me vlerë. Aty e kam qëllimin, tentimin, dhe mendoj që nuk duhet bërë gjithmonë diçka sa më shpesh, sepse bëhesh edhe i mërzitshëm, por kështu një herë në vit, ose 2 herë në vit, më bjen mend diçka dhe falenderoj TV-n që më lejon të bëj këto. Edhe tash ishte kohën e fundit e kam bërë legjendat që i keni pa, tani programi i vitit të ri e më gjatë do shohim. Programin me Osman Agën, Kabareja, etj. Patjetër që po ne i kemi pa dhe çfarë keni punuar, por për shikuesit do na i tregosh. A mund të më thuash se cilat janë pjesët e programit që ju i keni punuar me më kënaqësi? Gjithmonë kur i bëj programet, mendoj se kërkush nuk i ka shikuar. Mirë, po kur dal në qytet ose flas me njerëzit, ato shumica i kanë shikuar, kam edhe thirrje nga jashtë. Dhe më vjen mirë që i interesojnë për Ulqin, dhe këto janë ato pikat kyçe që unë i kam përzgjedh edhe kam arrit te opinioni ulqinak të hyjë në atë thelbin e tyne, sepse vet jam rrit këto, i di si marrin ulqinak frymse, vet jam rrit këto. Kështu që më vjen mirë që po tani e kam shumë vështirë ta them cili program më ka gjithë janë diçka për vete. Gjithçka që nuk ma ka mërzit kur, që e shikoj tash sa herë, është programi me Osman Agën. Shumë e vërtet. Edhe legjendat. Legjendat nga ajo moment kur kam shku, cilën nga mendu se si do ta bësh tash vetë, ku do shkosh në det atje, të rish, kemi punuar 7 muaj me to. Por tani ato puna që e kam bë, tani do i mbjellim edhe frutet. Edhe sa herë që e shikoj, nuk ma mërzit.
Pa tjetër që po ka qenë si Osmani tashme nuk ka asnjë njeri në Ulqin, sepse ka qenë një legjend, i mungon të gjithë ulqinakëve, sepse të gjithë ne e kemi njohur, por fati deshti kështu të jetë. Ne e dim që ju keni edhe grupin tuaj muzikor, Djemtë e Ulqinit. A mund të më thuash cilat ishin aktivitetet e juaja në periudhën e fundit, po? Kohën e fundit ishim në incizimin e programit të vitit të ri në radio televizionin e Malit të Zi. Na kanë ftuar si pjesë e emisionit bashkë me grupin Zigzag të Drena Abazit. Edhe jam shumë krenar që kemi arritur deri në atë pikë. Megjithëse edhe tjerët kanë shkuar në radio televizionin e Malit të Zi, se nuk është një farë drame apo diçka e pa arritshme. Mirë po, për vete jam, sepse kam prezantuar një lloj tjetër të muzikës, komponuar popullore, komponuar me jazz, funk, rock, dhe Djemtë e Ulqinit i kam shumë të fortë. Nuk po flas për vete, flas për ta. Ata janë shumë muzician të mirë. Po ashtu keni edhe një stil të posaçëm këtu në Ulqin, të këngëve të vjetra që i këndoni në stilin e ri. Si mirëpresin ulqinakët dhe me gjërë këto këngë që i bëni ju? Pa ishtë çështje shije. Dikush edhe ndoshta edhe nuk e ka ditë se në atë formë mundën të bënë ato këngë. Unë këtë lloj muzike kam filluar qysh në vitet 2000. Atje kam pas një grup cili është quajtur Trilogjia e Merakut në Gjermani, edhe kam udhëtuar prej qytetit në qytet në qeveri të ndryshme, duke vizituar jazz klubet të ndryshme. Grupi im ka qenë i përbërë nga turkmen rus, që ka pas aty ka qenë një bosnjak, madje janë ndru gjithmonë, edhe një Kosovës që ka qenë kitarist prej Prizrenit. Ne kemi bërë muzikë etno jazz, muzikë komponuar, rikomponuar, e modifikuar në mënyrën si na ka marrë mendja ne, edhe sa kam qenë jashtë e kanë vlerësu. Mirë po edhe tash, njerëzit, disa vlerësojnë, disa i duket pak e çuditshme, por është çështje shije. A mund të na shpalosni edhe disa momente që keni kaluar atje, sepse ne e dim që Austria është vend shumë i bukur, dhe patjetër që keni edhe momente që keni kaluar bukur atje për të na shpalosur këtu me ne. Austria është një shtet shumë i bukur. Ishim në Salzburg, vizituam Salzburgun. Unë para disa viteve isha i ftuar në një shoqat Aleksandar Mojsiu, dhe ato kanë shumë konsiderat për muzikën time, edhe me ftuan edhe kësaj radhe. Isha me grupin edhe shpalosim muzikën prej jugut deri në veri, muzikë autoktone, muzikë rock, përzime edhe italiane bashk, edhe kaluam një mramje fantastike. Pastaj aty ishin edhe shumë austriak, dhe kisha kënaqësi sepse ato muzikën tonë adhurojnë shumë, duke ditë se Austria ka një farë lidhje me Shqipërinë. Edhe pastaj vazhduam në Vjenë, prapë si atje më ftoi djali i Axhës, i cili është në shoqatën e shqiptarëve. Edhe atje bëm një mramje shumë të bukur, kaluam shumë mirë. E pam Vjenën, e pam Salzburgun, e pam Mozartin, shtëpinë e Mozartit. Kaluam kishim 2 ditë, kishim edhe fat se ishin ditë të bukura. Edhe pjesëtarët e grupit më vjen mirë sepse të dalim nga ky stres që kemi pasur, nga rutina, nga ky stres që kemi pasur tash 2 vjet. Mos të them tash, mos hyj në detaja, ne dim vetë se jemi pjesë e kësaj shoqërie, këtij qytet, edhe kaluam mirë. Tash krejt varet prej Covidit, janë anuluar 2 koncerte që i kam pasë në München. Është dashme ba koncert në Itali, jo Kalabri, po është Termoli, është një shoqat e arbreshve,
Mirë po edhe ajo ishte anuluar duke ditë situatën tash si vijon. Çfarë keni si përfundim, cili është mesazhi për këtë vit? Mesazhi për këtë vit, asgjë tjetër veç shëndet. Ajo është gjëja më e Të kemi rëndësishme. shëndetin, të kemi hare gëzim në familjet tona, në shtëpitë tona, si thënë Ulqinak, mas shohim keq, edhe të shohim si ta kemi fatin. Suat, faleminderit që ishe pjesë e Mersi, jona dhe faleminderit. të uroj një punë të mbarë prej atje që të shkëputëm. Do vazhdoj të bëj programin e vitit 3, besoj se do kënaqemi edhe për vit 3. Është një program i vogël, modest, por ashtu si na ka marrë mendja ne.